Në qofë se mbanë mend, u akuzonte Roshi për... për dhunus. Ja si e presin qytetarët e Kavajës, Roshin, pasi është akuzuar, për dhunus. Përdhunusi kështu, ja si e presin Sajmir Tahirin, që akuzohet për trafik, jam bjellë gjithë Shqipërien hashash, shikojni popullin. Dhe të pasaj rama, që dhe të popullin ka fajt, popullin... Po normal, më kur arrim e bajmë të gjana, kush i ka fajet? Kur prishim kisha, gjamia, kush i ka fajet? Kur dalim protesta, aman na dum taksa, kush i ka fajet? Kur dalim e brejt për dhënusit, kush i ka fajet?